Fatime Baruti, unë këtu jam 55 vjet gati. Quhem Bashkim Teci, jam mjeshtër i filigranit, punoj qysh prej moshës 15 vjeçare, kam përvojë pune diku mbi 45 vite. Unë e quhem Gjafer Lushoj, unë e punoj që 40 vite në filigran. Unë quhem Faik Bamja, me këtë zhe e mirem 35 vjetë. Këta janë mjeshtrat e fundit që mbajnë gjallë zejen e filigranit. Dikur këto stoli prodhoheshin nga më shumë se 135 punëtor. Filigrani rrjedh prej fjalës greqishte, që do të thonë apo latinishte, punim telit edhe kokrës telit prej argjendit. Edhe besoj që këto trohet është kultivuar shumë kjo zeje e filigranit. Si pas historianve, trashëgëmia e filigranit daton prej shekuesh. Të dhënat e para për argjendarët apo kujundzhinjtë e Prizrenit hasen në shekullin e 13, por filigrani lulëzimin e arriti gjatë perandorisë osmane, periudhë që nxorri në pa mjeshtër të njohur të qytetit. Po pasi Prizreni zhdojrë ka qenë si ullë kryq ndërmet Greqisë, Selanikut, dhe Italis, Prizrenin kam vizitu shumë njerës të karavana edhe çdo kush e ka pruat veten, si zanatin e filigranit, por edhe zanat e tjera. Vatra e filigranit ka qenë kryesisht në qershin e Kujundzhillakut. Prizreni nifët si ama burimi i zezë filigranit, jo pëse nuk punuat në vendet tjera, po Prizreni zdojrë, do më tënë me vite, me sheku, që prejna, ka qenë si burim. Jo vetëm i filigranit, po filigranit ka qenë si karakteristik, do më tënë është me një farë mënyre emblem e qytetit Prizrenit. Prej njështë edhe më të vjetër, çdo turist që ka ardhur në pushime në trevat e hiqë Jugoslavisë, prej detin Adriatikut, moto e tyre ka qenë që çdo ta kenë tani punim filigranit Prizrenit si kujtim jetësor. Domethënë nuk ka pas turist të cilët kanë ardhur pushime edhe kur janë kthyer në vendet e tyre që nuk e kanë marrë tani punim prodhim nga Argjendi. Shkallën më të lartë të zhvillimit të saj, argjendaria e arriti në shekullin e 19, sipas të dhënave të konsulit francez në Shkodër, e vit në Prizren në vitin 1866, kishte 47 punishte të veçanta të argjendarisë, ka shkruar historiani Ahmedi në librin e tij Theranda Prizreni ndër shekuj. Filigrani u trashëguan nga gjenerata e mesme e zejtarve, lista me emrat e të cilve është shumë e gjatë. Mjeshtri parë ka, tashune muna me folë për mjeshtrit e mi, për kujna kom njështë me marë zanat, ka qenë që mëllë Tush Krasnici, ka qenë Ac Tupeci, Mikush Kacinari, Arif Kuksi, kështu që mande kanë arë gjeneratat ma treja, po pre këtyne imam që na pre, ja kemi njështë Gjon Delhysa, Për këtyn e kemi njësë ato zanafillet e para, dhe më thonë, trashëgimis zejës filigranit, simit me një farë mënyrë.
Në vitin 1922, në Prizren, identifikoheshin mbi 35 dyqane. Filigranistët Prizrenas, prodhimet e tyre i eksportonin në panajirin ndërkombëtar të Parisit, ku eksportet e tyre zgjuan interesim, jo vetëm të blerësit francez, por edhe tek disa tregtar nga Tunizia. Për para më kujtohet mu si fëmi, une kam, në atë kohën time kam qenë mas kryere të shkollës fillore, regjistrimin në shkollën e mesme, kam qenë si nxënës i gjimnazit. Po nuk e nisha vetën rahat në atë profesion, sepse gjithë shokët e mi në lagje ku kom lindë jam rrit, u mirëshin familjet e tyre, se dikur ka qenë kjo zeje, ka qenë si ekonomi familjare, punojshin të gjithë që ta zënë sezonën para fillimit sezonës verore, kështu që aty veç e fillun ato gjizat e para dashnis për këtë zejt filigranit. Pas luftës së dytë botërore, në Prizren, u themelua kooperativa e argjendarve të filigranit, ku punësuan që të gjithë krijuesit aktiv dhe me përvojë në këtë zeje. Disa punëtorë kanë bashku vegjat e punës dhe kanë formu punëtorin e filigranit. Iniciativa për themelimin e kooperativës nisi në mesin e vitit 1926 me pjesëmarrjen e 81 kryemjeshtrave argjend punues, ndërsa puna filloi më 1 janar 1927. Në një kohë, filigrani ka pas 135 punëtorë dhe ka pas përmbi 20 dyqane në ish Jugoslavi. Për natë periudën e artë, kur filigrani ka qenë kohrat më të mira, atëherë kemi pasën rjetin tregtar shumë të zhvilluar, kemi pasën prodhimet lokale tona kanë qenë prej bregdetit Malazi deri në bregdetin Sloven Nalt, po edhe në përgjithë qendra Beogradi, në Shkup kemi pasën, në Kosovë kemi pasë çdo qendër kemi pasë kanë lokal, kanë qenë ato vitet më të arta të zejës filigranit. Kooperativa u regjistrua në lidhjen e kooperativave zejtare në Beograd në 13 janar 1927 me emërtimin Kooperativa Përpunuese e Kujundzhinjve. Pas luftës është privatizuar në 2007 është formu shoqëria me përgjegjësi të kufizuar në cilën tash jemi në këtë punëtori. Më vonë kooperativa ndryshoi emër nga Filigran Kooperativa Filigrane e Artizanatit të Prizrenit në ndërmarrjen për prodhimin e stolive prej arit dhe argjendit Filigran. Jemi krenar me vetë vetën, që kemi metën besnikë asaj që i kemi dhënë detyrë vetë vetës. Dhe më thonë, detyra jonë ka qenë mas privatizimit filigrani, se dikur filigrani, objektin me siguri e dini ku ka qenë, ta shështë bo banesa, atër ka qenë, dhe më kanë qenë vitet matë mira dhe kohrat matë mira të filigranit, ku kanë qenë 125 punëtorë, prej aty në 125 punëtorëve, nëse aty 10-15 kanë qenë ndoshta në administratë, tash mas me ju një detaje, po pjesa tjetër dërmu se 80% e punëtorëve kanë punu me prodhimin e stolinave prej arit dhe argjentit. Po ma tepër kanë punu me ari, 80% kemi punu me ari, 20% me argjent. Gjatë veprimtarisë saj, kooperativa shënoi rritje të kontribuesve aktiv, nga 11 krijues dhe iniciator për themelimin e kooperativës. Numri i zanatçinjve gjatë vitit të parë shënoi rritje në 81, ndërsa në vitin e tretë ky numër arriti në 153. Vlen të veçohet fakti se në kuadër të kësaj ndërmarrje, për herë të parë me këtë zeje filluan të merren edhe gratë shqiptare. Një prej tyre është edhe Fatime Baruti. Po e vizloj, po e hekja atë domin e lemit. A është e fështi se gjithë që ka dhe punë fizike kjo dhe mu shtru fizike? Po dhe punë,
55 vitesh, në të njëjtën tavolin pune e me të njëjtat mjete, duart e Fatime Barutit prodhën stoli e zbukurime të larmishme nga metalet e çmuara. Punën si filigraniste në qytetin e artit dhe zeve, në Prizren, e ka nisur në vitin 1964, sa po kishtë mbushur të 18-at, e që atëhere nuk është ndar as një dit, edhe pse prej vitesh ka dal në pension. Filigran kom su zanatin, 6 muaj dit kurs jom kon, punimi par kom pas një bilenzik prej filigranit. Po, na para se mu punësu në filigran, kemi dalë si një provi, kom po një bilenzi këtë bukur, qashtu ju më punësu në filigran. Mërzi kurs kom pas për këtë zanat, me pas kisha lonë. Unë e ju më pensioner edhe prapë punoj, pse e një veten këtu, su se po vjetë me pushu këtu, jo me punu, ashtu e një veten të punu këtë zanat. Sot është 75 vjeqe dhe e vetëmja filigraniste grua nga 24 që ishin dikur në puminishte. 24 femna jemi konë, 22 femna, 22 femna jemi punësur, 2 jo. Ti e fundit? Une jo me fundit. Filigranistja e fundit une. Bashk me Fatimen janë edhe bashkim të Jeci, Gjafer Lushaj e Faik Bamja. Të gjithi kanë kaluar të 60-at. E kanë mbetur të vetmit udhëtar, dëshmitar të lulëzimit të dikurshëm të kësaj zeje. 145 punëtor me ardhen e periudhës luftës, çdo gjë filloi ta merrte porcën, jo organ i dhunshëm para lufte, jo largimi punëtorve, jo mande erdhi privatizimi, kur menduam që do të startojmë, do të bëhemi masi, atë na erdhi goditja edhe më e rëndë, domethënë na përfluan jashtë. Kështu që të gjitha asetet tona shkuan ushitën shprehna për hekër të vjetër, edhe pse na kemi punuar me argjend. Edhe metëm na një grup për këtyne që jemi këtu. Për mu ka qenë që shpejt ditet para në zejës filigranit, kur mu ka lajmëru dashuria për këtë zejët, shprejnë ashtu, si fëmi. Çdo dit e punës këtë zanat ka qenë në sfit për mu. Do mëse ku të na përdoret një fjali ku zanatin nuk një kufi. Kështu që edhe une jom shtetë në brapa asaj thënje dhe ku më arritë të rektu, që jam shumë i kënaqur me arritjet e mia në anën profesionale të filigranit. Para kësaj kohe e kam kry shkollën, 3 vjeçare, edhe unë e vazhdova në shkollën e lartë, po atëherë në atë kohë, edhe pse e kryshe, u duke mu punësu, me gjithë një vend ma afer, atëherë s'kemi pas kushte, edhe u detyrova me kërku punë edhe shkova në filigranë.
aty më pranun me njerë. Edhe prej aty të kom fillu, i gjitha këta kolegët, me shosni, formova shosnin, edhe kemi punu me qef, e kom pasë dëshirë këtë punë dhe ja arrita. Filigran, kur kam shku, i kam gjithë shumë, ka pas disiplin, ka pas organizim të mirë, ka pas punë që atëherë nuk kanë menu as për roga, do të bëhat roga, as do të bëhat se puna u konë punë. Po edhe tregu ka qenë nivel, edhe shumë bukur u konë. I kam kryer studimet në Zagreb, në drejtimin e metaleve, edhe jam aftësuar në këtë punëtorin e filigranit. Kemi punu për shembull anije të mëlla Santa Maria për mbi 10 kg. Zonjën Albright kemi punu broshat tona, zonja Albright i kam bajt. Kemi punu për Wesley Clarkin, kemi punu për Shredirin, kemi punu për shumë njerës të mëdhejt në botë, po du me thonë, edhe jemi të njoftëm gjdo konë. Kemi punu bokal për tenis për mbi 10 kg-she, kështu kemi të më thonë senet cilat punohen për një kohë matë gjatë, cënë i vynë mjeshtria jonë edhe i realizojmë ato. I kemi morë traditët si kur për ata të parë që ka ka të punu këto për shumëllien vazë, kjo është varësja, kjo është kula parisi, këto vath, kjo është brosha për femra, kjo është një punim për morë që qesin për zbukurim, edhe kjo është emitimi i anijeve për shemë, këto jenë brosha. Për para kemi punu me arin shumë, mi për tash punim me argent, për para ka funksionu trepqa, kemi mde prej trepqes, mi për tash në trepës nuk del asare, asar gjendin, na nuk jemi djeni që del, e mundohemi tash ose me dal jashtë me ble arin edhe argendin, po e blem edhe këtu mërënda Kosovës. Në punëtorin tonë momentalisht punohet vetë me argend. Dutë me pos njerës për me punu, se tash për shumë na me bon tre këti, dutë me pos kush me punu, na kemi me dhe që katër vetë, që ka me bon me këta? Na jemi punëtor të fundit asaj të ndërmjarit që është formu në vitin 1926, Në ndërmarje na jemi aftësu, e tash besoj që rinja në qose vjen, do të rinjë gjallit prapë, kjo artë do të vazhdojnë ata. Prej vitesh, ndërmarje e filigranit është kthyer në qendër të formimit profesional, me qëllim për cilën e kësaj tradite të hershme, por edhe të veçantë ndër breza. Pra fërsisht 8 vjetë, është kursi i filigranit, në cilën aftësohen nxënësit student, jo vetëm Kosovës, por edhe jashtë Kosovës. Mi po gjatë kalimit kohës këtu, shumë nxënësit janë shujë. Edhe për atë syje, tash drejtoria e turizmit, po mundohet me i ringjallë këto nxënësit, po besojnë në të ardhmen kemi pas sukses. Madje, nuk kanë munguar edhe të rinj nga Pogradeci, Tirana, Kuksi e qytetet të tjera. Na po mundohemi me rrujt këtë artizanatin, po bëjmë propagandë në rinin të kthehen në prodhim, se s'ka livërdim e nëjë të ditën të më thënë qytet, po ata si janë të njoftu me këtë artizanatin, kërë po vinë këtu, po shofin qëfar është kënaqësi me punu në këtë artë, po kadal po mundohemi me rrujt. Për fatkesh nuk e kemi, ne si princë, po mundemi me atrashegu fëmive tonë, me adhon atë
dashnin për punën, dashnin durimin për punën dhe pavarësin për punën, shprejnë ashtu. Jo, s'kom trashiku të thmi, te kom dy qika, po ata kanë punë pun tjera, s'kam pas dëshit këtë vënat. Pse me këtë zënat punë shiljem edhe në shpi, me punu ata s'kam që punë që. Po besoj që dikuna pja do t'ja leum, se shumë mirë puna vjen kur po vinë edhe pja japëm diku, nëse tashimo kjo veç maraj puna filigranit, s'kem, na matë fundit jemi. Edhe kur e merë diku shtjetër, atër na kem atë knatësin që pjelon diku na. Pak kohë më parë, përmes ish ambasadorit të Shqipërisë në Kosovë, Qemal Minxhozi, pati bashkëbizedime që ky profesion të shtrihej edhe në shkollën profesionale të Kuksit, por deri më sot ka mbetur vetëm dëshire mirë e atyre që duan të ruajnë traditën. Po besojnë të armën, që ose bëhet marrëdhëniet më të afërta, do të hapim edhe shkollën e mesme filigranit në Kuks. Edhe sot na i kemi motën këtë grupin tonë të ruajnë traditën. Jemi të kënaqur na me vetveten çka jemi tu bo për me mbrojt këta. E tash, sa organet kompetente jonë të kënaqur na me vetveten, ata ne ta analizojnë dhe ne të binë vetë vendim. Mishtrat duan t'i përcjellin dijet e tyre që filigrani të punohet edhe në të ardhmen. Për këto fëmijët kisha pas një porosi, kur mos me lonë pa zanat. Në filigrani ka shumë të mira, si zeje, si artë, si profesion, kështu që është gjunat, që prejnë ashtu mu shu kja zeje. Jemi të fundit, po do t'ja lonë dikuj që mos me metë shkret kjo zanatë.